Vërtet, do shtë është një dokument që është hartu në shpejtësi, një dokument shumë i dëptë, shumë i përgjithshëm, me vetë emrin që nuk e ka emrin marrëveshje, po e ka me marrëndim bashkëpunimi, që nënkupton që nëse morëm për bazë shtetet ku nënshkrujmë marrëndim bashkëpunimi, zakonisht është plani veprimit. Dhe plani veprimit nënkupton zbatimin e një ligji, një marrëveshje që veç është fuqi. Në këtë kuptim, është në aspektin juridik, në më thonë, me një vlerë jashtëzakonisht shumë të vogël.